Nuk e zhvilluam dot konferencën ditën e premte për shkak të vizitës së kryeministit të Kosovës zoti Toti. Lërsoj në këtë fillim jave që të treqe një herë vëmendjen ndaj të gjithëve për të mos humbur përqendrimin në përballimin më efikas të pandemisë, pasi shtimi i rasteve të qytetarëve të prekur nga COVID-19, po për fat keq edhe të numrit të viktimave, kërkojnë urgjentisht një reflektim serioz të përgjeshëm nga të gjithë, nga institucionet shtetërore, nga qeveria, nga opozita, nga sipërmarrjet edhe nga çdo qytetar. Është tepër e domosdoshme një strategji e re, konkrete dhe afatgjatë me protokolle të mirë përcaktuara për përballuar dhe për të dhënë nën kontroll për hapjen në rritje të kësaj pandemie, e cila ka rrezikuar seriozisht shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Gjithashtu është i domosdoshëm një komunikim edhe më intensiv, edhe më efikas me vendet fqinje, me ato të rajonit, me vendet e bashkimit evropian dhe organizatën botërore të shëndetësisë për të harmonizuar veprimet dhe shkëmbyer informacionin kohë reale me qëllim që kjo strategji e re të na mundësoj daljen sa më të sigurt dhe sa më shpejt nga kjo situatë. Duke u shprehur shëllimet më të ndjera familjeve që kanë humbur njerëz të tyre më të dashur dhe duke uruar shërim sa më të shpejt të gjithë qytetarëve të prekur, teksoj edhe i herë rëndësinë për të respektuar me rigorozitet maksimal të gjithë protokollet shëndetësore dhe masat parandaluse. Është me rëndësi etike rritja efikasitetit këtyre masave përmes ndërgjegjësimit, transparencës gjithëpërfshirjes dhe rritjes frymës së bashkëpunimit, pasi objektivi madhor i përbashkët duhet të jetë mbrojtja e shëndetit të gjithë qytetarëve, por edhe të ekonomisë sonë kombëtare, duke patur parasysh se jemi në prag të pikut të sezonit të ri turistik. Funksion të këtij qëndrimi kam dekretuar me shpejtësi dhe kam shpallur dy ligje javën e kaluar. Ligjin 76/2020 për miratimin e aktit normativ me fuqinë e ligjit për shfuqizimin e aktit normativ të Këshillit të Ministrave për marrjen e masave veçanta në fushën e veprimtarisë së shërbimit përmbarimor gjyqësor ndërmjetësimit të administrimit procedurave të alimentimit gjatë kozgjatjes së gjendjes epidemisë të shkaktuar nga COVID-19. Po kështu, ligji tjetër i cili është dekretuar dhe shpallur gjatë javës kaluar është Ligji 77/2020 për miratimin e aktit normativ me fuqinë e ligjit për një shtesë në ligjin për pajisjen e shtetasve shqiptar me pasaportë për jashtë shtetit të ndryshuar. Ky ligj miraton aktin normativ të qeverisë që zgjat afatin e vlefshmërisë së pasaportave të gjithë shtetasve shqiptar që përfundon afati brenda vitit 2020 deri në datën 30 dhjetor 2020. Kjo mas e ndërmar mirëpritet në kushtet kur ka ardhur si rezultat i situatës aktuale të krijuar për shkak të pandemisë COVID-19. Megjithatë është e nevojshme që institucionet shtetërore, veçanërisht Ministria e Brendshme, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, ambasadat tona, nisur dhe nga situata e pandemisë, duhet të angazhohen dhe kryejnë menjëherë njoftimet përkatëse që shtetasit shqiptar të mos penalizohen në kufi nëse konstatohen kur ndodhen për udhëtim jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë me dokument që ka kaluar ky afat. Për këtë mas lehtësuese shtetit shqiptar, nga ana e tyre duhet ndërmarrë të gjithë veprimet e nevojshme komunikuese me gjithë shtetet e tjera dhe besoj edhe në ndihmën e tuaj që jeni këtu pra të mediave për të informuar shtetasit tan kudo që ndodhen. Po kështu, këtë javë kam lëshuar autorizimin për ministrin për Europën dhe Punët e Jashtme për plot fuqinë për grupin negociator të Republikës së Shqipërisë për negocimin e draft marrëveshjes UAS ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim për projektin Përgjigje ndaj emergjencës COVID-19 në Shqipëri. Çdo lloj huamarrje në kushtet e nivelit aktual të borxhit publik shihet me tepër vëmendje nga ana ime, por duhet shikohet me vëmendje edhe nga ju. Megjithatë, kur marrëveshja konkrete lidhet me përgjigjen ndaj emergjencës krijuar nga pandemia e COVID-19, me bindje kam lëshuar këtë autorizim shoqëruar me një kërkesë specifike që grupi negociator që përfaqëson Republikën e Shqipërisë në këto negociata përmbush detyrën në përputhje me kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi, duke mbajtur gjithnjë konsiderat nevojën për mbrojtjen më të mirë të interesit publik. Njëkohësisht dua
të përshëndes votimin e kuvendit gjatë javës kaluar për zgjedhjen e kryetarit të ri të kontrollit të lartë të shtetit. Më vjen mirë, pavarësisht se me vonesë që më në fund kandidatura e katërt e propozuar nga presidenti i Republikës u vlerësua objektivisht. Me këtë rast, dëshiroj të falenderoj të tre kandidatët e parë, të cilët ishin jashtëzakonisht dinjtozë dhe përfaqësues, por për arsye që nuk ja vlen të komentojmë këtu, nuk u aprovua. Uroj që zoti Arbenshehu ta drejtoj kontrollin e lartë të shtetit vetëm në zbatim të kushtetutës dhe të ligjeve në fuqi, duke qenë gjithmonë i pavarur, i paanshëm dhe i pandikushëm nga çdo lloj forme presioni për të mbuluar apo fshehur abuzimet me fondet publike. Njëkohësisht, përpara se të vija këtu, kam takuar e kam pritur në takim zyrtar zotin Bojaleskaj, ish kryetari kontrollit të lartë të shtetit për gjatë 8 viteve të kaluara, duke falenderuar për punën që ai ka bërë në krye të këtij institucioni dhe për kontributin që ka dhënë në forcimin e tij dhe sidomos në gjithë ato statistika që janë evidente që kanë të bëjnë me denoncimet për të abuzuar, për abuzimet me fondet publike. Njëkohësisht, gjatë javës që kaluam, institucioni presidentit u ka përcjell zyrtarisht gjithë institucioneve, si Këshilli i Temërimit në Drejtësi, Kuvendit të Shqipërisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë Prokurorisë, Gjykatës së Lartë, Avokatit të Popullit, Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, Komisioneve Publik, Gjykatës Kushtetuese, opinionin e Komisionit Venecias mbi emërimin e anëtarëve të Gjykatës Kushtetuese, të përkthyer zyrtarisht në gjuhën shqipe, duke evidentuar çështjet respektive për secilin institucion dhe rëndësinë e bashkëpunimit institucional midis të gjithëve. Opinioni i këtij komisioni është një dokument që duhet të kuzojë gjitha institucionet e drejtësisë. Rekomandimet e tij afat shkurtra duhet adresohen më njëherë referimi për veprimtarinë e tyre në vazhdimsi. Njëkohësisht duhet të shfrytëzoj mundësinë që edhe publikisht jo vetëm të deklaroj mbështetjen e Presidentit të Republikës për Këshillin e emërimeve në drejtësi, i cili përgjatë këtij procesi etik për funksionimin e gjykatës kushtetuese duhet siguroj nga të gjithë institucionet përkatëse informacione duhur dhe të përmbyll pa vonesa shqyrtimin e kandidaturave për tre vende vakante në gjykatën kushtetuese. Dhe para se të jap juve fjalën, edhe një herë duhet të theksoj se politika dhe gjithë institucionet kanë prioritete nga më të ndryshmet, por do të rregjë vëmendjen për dy prioritetet kryesore. Së pari, për të mos nënlefsuar marrjen e masave edhe më të plota, edhe më rigoroze, edhe më të qarta për përballimin e pandemisë, pasi mund të kthehet në një kërcënim edhe më të madh në ditët dhe në javët që vijnë. Dhe së dyti, për të angazhuar të gjithë për të plotësuar kushtet për çeljen e negociatave në Bashkimin Evropian. Mos harrojmë që Nin Korik ka marrë presidencën e Bashkimit Evropian Gjermania dhe kjo është një mundësi shumë e rëndësishme për të gjithë ne që gjatë këtyre 6 muajve të hedhim një hap të rëndësishëm përpara. Po për këtë duhet të tregojmë vullnet, duhet të tregojmë vendosmëri në përmbushjen e kushteve, sidomos më bazike, dhe çdo tension artificial që shmang vëmendjen nga këto dy çështje, si nga përballimi i pandemisë, qoftë edhe nga përmbushja e kushteve kryesore për mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare për çelën e negociatave, do të ishte i përgjegjësi mjaft serioz dhe para kushton jetë qytetarësh dhe jetë njerëzish, dhe dyta i kushton shumë Shqipërisë për sa i takon realizimit të ëndrrës së përbashkët evropiane të gjithë shqiptarëve. Zoti President Ervin Kolçi nga Euronews Albania, duke referuar deklaratës tuaj mbi situatën për COVID-19 që theksuat se duhet një strategji më afatgjatë për përballimin e situatës, a do kërkoj presidenti mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare për këtë çështje? Faleminderit. Ju dini që janë zhvilluar disa mbledhje dhe padyshim që edhe në të ardhmen nëse do të duhet patjetër që do të zhvillohet,
Unë kam kërkuar takim zyrtar me ministren e shëndetësisë, edhe besoj sa më shpejt ta realizojmë, në mënyrë që të gjykojmë së bashku se cila mund të jetë mbështetja më e madhe që mund të japi presidenti i Republikës në këtë drejtim. Por në çdo rast mendoj që çdo qytetar duhet të sillet vetë në mënyrë edhe më të kujdesshme, edhe më të përgjegjshme për shëndetin e tij, për jetën e tij, për shëndetin e familjarëve, të miqve, të fëmijëve, të bashkëpunëtorëve, kudo ku jeton dhe kudo ku punon. Sepse duket që ka një shkujdesje e cila natyrisht që ka sjellë një përkeqësim të treguzve dhe kjo nuk na ndihmon as që të hapemi edhe me Bashkimin Evropian, as me vendet fqinje, as me vendet e rajonit. Se do të jetë nevojshme një mbledhje e tillë, patjetër në çdo moment që qeveria e gjykon të domosdoshme, patjetër që do të jetë institucioni i gatshëm për të bërë diçka të tillë. Por ndërkohë duhet edhe më shumë transparencë, profesionalizëm dhe masa më konkrete për mbrojtjen si të mjekëve, si të infermierëve, të gjithë personelit të shëndetësor dhe që është në vijën e parë të përballimit me këtë pandemi. Daniela Maloku, Report TV. Zoti president, para disa ditësh zoti Basha ka thënë dhe ka akuzuar nga një takim me qytetarët se në bazën ushtarake detare në Saram po kërkohen që të merren prona pra nga qeveria për t'ia dhënë oligarkëve sipas tij. Ndërkohë ky i fundit ju ka bërë edhe një thirrje ju që të nisni hetimet. A keni patur një komunikim me zotin Basha për këtë çështje dhe a keni nisur ju zoti president hetimet? Hetimet në Republikën e Shqipërisë i zhvillon në prokuroria, në ilat e si president i Republikës, sa po jam njohur me një pretendim të tillë publik, kam kërkuar nga ekipi imi sigurisë kombëtare që të bëjnë verifikimet përkatëse në mënyrë zyrtare, që pastaj të kemi edhe një qëndrim edhe publik, edhe sa më të saktë. Faleminderit. Zoti President, Klementina Cenkollari nga 2CNN, kam dy pyetje. Së pari lidhur me çështjen e Komisionit Venecias që e ngritët edhe ju, ju keni pasur një takim gjatë javës së shkuar me kryeparlamentarin Ruçi, ku ra dakord për ngritjen e një grupi të përbashkët pune për të zgjidhur çështjet më emergjente dhe natyrisht me shtyrë çështja e gjykatës kushtetuese. Kur do të nis punën kë grup pune, zoti President, për mos humbur kohë, sikurse thatë edhe ju, për shkak se përbën një nga elementët kryesor në rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Pyetja e dytë lidhet me çështjen e Kosovës. Besoj jeni njohur me deklaratat e një ditë më parë të zotit Bolton, i cili thotë se ideja e shkëmbimit të territoreve në fakt ka ardhur si propozim i vetë autoriteteve të Prishtinës dhe të Beogradit. A keni ju një koment për këtë, zoti president? Faleminderit. Faleminderit. Lidhur me çështjen e parë, ne kemi nisur punën prej kohësh, ne frym mjaft të bashkëpunuese me gjithë institucione, tua kemë bërë qartë gjithë dhe pikat tona të kontaktit. Përsa e takon qështjes dytë, duhet të vlerësoj edhe njërë tjetër që pa bërë pjese deklaratave apo e komenteve të diplomatëve apo të përfaqësuesve apo ish përfaqësuesve të institucioneve të ndryshme, artmja e Kosovës dhe artmja e Serbisë duhet jetë në Bashkimin Evropian. Kjo është një objektiv i shpallur në mënyrë të qartë nga të dyja vendet. Dhe pasi diskutim që në Bashkimin Evropian çdo ide për ndryshim kufish është një ide që nuk i shërben forcimit të themeleve të Evropës bashkuar dhe është mjaft e rëndësishme të punohet për të aplikuar standardet e bashkimit evropian në të dyja vendet, sepse
duhet ta analizoj edhe një herë, nuk mund të ketë kursesi, asnjë zgjidhje as të qëndrueshme, as paqësore, as europiane, duke bërë llogari jo vetëm kufish, por edhe qytetarësh në radhë të parë. Pra zgjidhja nuk është as më pak serb në Kosovë dhe as më pak shqiptar në Serbi, po zgjidhja është gjithë qytetarët në Kosovë dhe në Serbi, pavarësisht nga përkatësia etnike, të gëzojnë të drejtat që gëzojnë çdo pakicë, çdo minoritet, kudo, në çdo vend të zhvilluar evropian. Kjo është vetëm një zgjidhje e qëndrueshme, kjo është vetëm një zgjidhje paqësore, kjo është vetëm një zgjidhje konstruktive, kjo është vetëm një zgjidhje evropiane. Nuk besoj se Ballkani ka nevojë për zgjidhjet vjetra ballkanike që kanë treguar se sa shumë shkatrojnë të ardhmen evropiane të këtij rajoni. Ndërshia televizion. Zoti president, ju tha se nuk do t'i komentoni deklaratat e ish-këshilltarit Bolton, por a keni një koment duke qenë se një individ që ka investuar në këtë çështje është edhe ish-këshilltari i kryeministit Rama, Tony Blair? A mendoni se ka qenë implikuar dhe zoti Rama? Pavarësisht nga një informacion i tillë, unë duhet të falenderoj Britaninë e Madhe që ka patur dhe ka një qëndrim mjaft koherent dhe mjaft të qartë, jo vetëm për këtë çështje, por për të ardhmen e këtij rajoni dhe për kontributin që jep që ky rajon ta ketë vendin në BE, ku shpresojmë të rikthehet dhe Britania e Madhe në të ardhmen. Zoti president Eugene Mustafaraj, ABC News. Kisha dy pyetje. Fillimisht, në pozitat e kreut të Këshillit Sigurisë Kombëtare, në lidhje me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur dy ditë më parë, ku një nën dhe vajza e saj janë gjetur të vetëfrijuara, a keni kërkuar informacion nga institucionet lisbatuese në lidhje me ekzistencën e sekteve fetare që nxisin akte të tilla të rënda? Dhe një pyetje të dytë që lidhet me politikën. Tashmë që drafti i miratuar në turizm e këshillit politik përcakton si periudhë zgjedhore periudhën 15 prill dhe 15 maj, a do t'i përmbajnë zotimi tuaj se do të dekretoni të dielën e parë që përkon me datën 18 prill për zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Faleminderit. Po, lidhur me çështën e parë, padyshim që jam shumë i shokuar nga ai lajm që ka tronditur mbar opinionin publik. E kam kërkuar edhe informacione dhe shpresoj që këtë çështje të hetohet deri në fund dhe të ngarkohen në përgjithësi të gjithë ata të cilët instrumentalizojnë qytetarët pafajshëm dhe bëjnë dhe shkak për humbjen e jetës tyre. Së dyti, dua të theksoj edhe njërë tjetër rëndësin e zakonshme të ruajtjes së prioritetit të plotësimit të kushteve për çeljen e negociatave, ku pa dyshim që miratimi i reformës zgjedhore është kushti i parë formal për të vazhduar në pas edhe me kushte të tjera që nuk janë vetëm formale, por që janë edhe mjaft përmbajtësore dhe që kanë të bëjnë sigurisht edhe me cilësinë e zgjedhjeve të ardhshme në vendin tonë. Kështu që ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe do të takohemi përsëri të premte. Faleminderit.